Motrat vjollë sa në përcollon djedi sa foto dhe video të këndshme nga pushimet në dërmi. Në fillim ishte Luana dhe më pas Marina që postuan foto me familjen e tyre. Luana publikoi disa foto ku shfaqen në bordin e një jahti me Marinën, Lirën dhe nënën e tyre Maria. E bekuar nga familja ime dhe natyra e mrekullueshme e Shqipërisë. Faleminderit Zot, shkruan dhe Luana në postimin e saj në Instagram. Por një koment i reperit stresi në postimin e moderatores kanë gjallur dyshime për lidhjen e tij me familjen Vjollca. Familja ime, shkruan stresi duke na lënë të kuptojmë që mund të ketë lidhje gjallë me Vjollcat. Komenti ka befasuar fansat e motrave të njohura shqiptare dhe nuk kishte se si të ndodhte të ndryshe. Megjithatë, ky nuk është postimi i parë i stresit për Vjollcat. Kohë më parë, kur ishte i kuar në dasmën e Getoarit dhe Marinës, a i bërë një postim në Instagram ku shkruan dhe koha për familje. Si që ndronë në vërteta, ne nuk e dim, sepse as njëri nga falet nuk ka konfirmuar nëse kanë vërtet lidhje familjare. Duke ju falenderuar, unë juftoj që të bëjni pjesë e kanalit ton duke klikuar subscribe dhe më pas klikoni zilen për të mos humbur asnjë video që ne do t'ju sjellim.